Pra nga njëherë jetojmë edhe përjetojmë begati e mirësit shumë ta mirë, po harrojmë, fatkesisht harrojmë se çfarë vlere kanë ato, po saqërisht kërë kemi parasysh se bashkjetojmë gjatë me begati edhe e harron njeriu sa mirë është me konë shnash, po e zonë. Ose sa mirë është me konë rahat. Kur thamë rahat e kam për qëllim në radhë të parë, siguri. Tash, kush e ka përjetu të na kohën e frikës edhe të luftës, me mujt me e i këthy kujtime, tani pse koha të bën me i harru disa vujtje, me bo me i këthy e din se sa mirë është me kon rahat edhe të sigur. Po nëse s'mundëm me i këthy, që do ditë jemi më të gjithë të mërzitun e të preokupum e të piklum me atë që ka pëndodhë në Palestinë. Edhe vetë shihi pamjet e shkatrimeve, pamjet e bombardimeve, pamjet e vrasjeve, pamjet të cilat dëshmojnë se çka bëhet njeriu kur s'ka iman, edhe çka bëhet njeriu kur e qet jashtë funksionin ndërzezjen e vetë. Sa i egër, sa i keq, sa vrasës, sa mizor, sa zullumqar. Pa të drejtë. Edhe munëm na për një moment mi më shetë sytë edhe veç mi thonë vetit qka ti shumë kone edhe na qatë. Realisht me dhimbjet tona edhe me ndjenjat tona jemi me qata vlazën që i kemi atje në situatë shumë të keqe, shumë të ranë. Mirë po qohësh edhe shkon në gjami, qohësh edhe shkon në punë, del në rrugë, shkon të shpia me fletë, kursë, shkon menja me thonë, më shpun gjonë nëjse. E kjo është një mirësi shumë e madhe, prapë po them, nuk është qëllimi me po s'prish punë, me morë shembull edhe të fatkeqësia e dikujt për me e vlerësu atë që Allah t'ka dhonë, po njëkohësisht edhe me e pa me u vetëdijsu për obligueshmërin, për borxhin që ja kemi Allah të madhruar, me e falëndëru për mirësin e rahatis, e njëkohësisht me u lutë edhe atë shumë me u lutë që Allah i madhruar edhe atyne vlaznive atje të përvujtun, Allahum ja u shëndru pasigurin në siguri. Edhe friken në rahati, edhe dobësin në forcë, edhe armikun e tyne, Allahum madhruar me rëmby, ashtu qysh është maskeqi. Edhe këto lutje të ndëru vlazën, ju e shihni, sidomos rrjetet sociale janë plët e përplët me reagime, me pamje, me fatëm, me shkrime, me kështu me radhë, edhe përmenimin tim, ajo është shprehja ma e dopt, ma e lodhë, shpreja që absolutisht mundu me thonë s'ka kurfar ndikimin, ose ndikimin e ka minimal. A e dini kur ndodhë e keqja? E keqja ndodhë kur dikush i cili e qetë një foto, ose e qetë një shkrim, e ka marrë dikon, ose e ka përpilu vetë, që ndoshta mundët me koni sakt, po mundët me koni edhe i pasakt, edhe pastaj kalim thi, në vend që me e shfry mlefin e vetë në armiste islamit edhe të muslimanve, e shfryn mlefin e vetë në musliman. E shfryn mlefin e vetë në prisat muslimanve, në hozalar, në ate. E pse ju, mas ju në po flasë, pse ju s'po falni. Po ka njerë ditë dikuj do të me i thonë, po pikrisht pse ti po fletë, unë s'flasë. Se ti e të folë, e të e mush hapsiren me atë mënyrën që është do të me e thonë. A në anën tjetër, na jemi umet edhe duhet jemi umet në rrugëllazën, këto duhet me e kuptu edhe me e majtë men mirë, shumë mirë me e majtë. Allah i madhruar në shumë vendën në Kur'an në thotë, i ermelu, veprani. Jem umet i veprimit, jem umet i aksionit. E s'duhet në asë një mënyrë me u bo umet i reaksionit, umet i reagimit. Vesë kur të pështit dikush për muri, që atëherë i qëtë dëthoj edhe munosh me e grithë edhe, qëka ke bo, kur gjës ke bo. Dhe më thoni, je qëtë i dobët. Edhe është e vërtit që si umet jemi në pozicion shumë të dobët, po edhe kjo është pjesë e ligjit të Allahot, fuqiplot, po je atë që i dobët sa që veç kur të qëtë dikush kamën në fyt, ti që atëherë i thu, aman, veç pak lëvize se sëmë po një në afrym, se s'ka lidhje, heq, vazhdo t'i betonën. E qësaj me i thonë trimnije, heroizëm, e godzim, e frajrlak, e kujë dhjun se qka, e qëto me e bo standard, pastaj për me e vlerësu dikam, i cili posasër është kritë jetën e konë shërbim të islamit,
edhe në shërbim të të mirës, edhe në shërbim të këndeljes e muslimanve, edhe të këndeljes tone konkretisht, e me u këthyti kundër që aty një, atër qka jetë të bo? Qka jetë të bo? Qka jetë të synu me arrit? Cilin sevap, cilin nerë jetë të e synu? Andaj, do t'jemi shumë të vëmendë shumë, nuk e pata qëllimin me arsuetu as heshtjen e dikujt, as reagimin e dikujt, as kështu me radhë. Mirë po, një lutje nëse dikush e bën gjysë natës, ose në sejzde, ose kështu me radhë, për menimin tem, që është reagimi më i mirë që dikush mundet me, që dikush mundet me e bo, edhe u atë i kalon gjithë reagimeve në përjetje sociale në për çka do të qoftë. Po ja u përmeni një shembol. Ka qenë një prej çlirimtarve të gjeneratave të hershme të muslimanve, i quajtun Kutejbe ibn Muslim el-Bahili. Me origin ka qenë për Khorasanit, po ka qenë një komandant edhe një ushtarak shumë i shkaft. Edhe në ato ekspeditat ushtarake që i ka bua në i Kahlindja, që i thojnë Biladu Sind, edhe kur ka fillu me u përbal me disa fize të mongolve, mramjene betejes nesër, ka mu zhvillu beteja, o ka dalë edhe po i këshyru ushtarë, po i këshyru njerëzit që ka pobojnë, edhe ka qenë njoni prej burave të mirë, prej djetarve në ushtrinë e ti, i quajtun Muhammed ibn Wasi'a, pej tabenëve, si mas gjitha gjasave. Edhe pyte dhe interesohet, kjo thot, ku është Muhammed ibn Wasi'a? I thot dikush që aty në mesgjit, tash mesgjit dhe s'ka qenë dojë mos në ndërtesë, ka qenë veni ku e kanë specifiku për me u falë. Ka thonë mes gjithë, qka është të bo? Ka thonë u ullë, e ka ullë kokën, e ka që gishtin për pjetë ka qëllë edhe po lutët. E ka ullë kokën, e ka që gishtin ka qëllë edhe po lutët. Ka thonë krye komandante, gishti i Muhammed ibn Wasi'a është maj dashtëm për mu se 100 mijë shpata. Maj dashtëm për mu se 100 mijë shpata. Ai disa mi shpata, disa mi luftari ka pas, mirë po e ka kuptu se përparësia jonë si umet edhe si musliman, ku është? Së është të shpatat tona, jemi të e pa. A së është të arritunat tona shkencore, edhe pse umeti i ka pas, në fillimin e ti i ka pas, kretë këto, po flasëm për qëtash. Ku është përparësia jonë? E vetëmja, nuk është e vogël. Nuk është për me nënvlerësu, po përparësia jonë është livja jonë me Allahun fuqi plot. Edhe pika jonë e fuqisë është që i gishti i këthym ka qjeli, se mundi me u qëdit që është gishti ka qjeli, dur të dashtë me i këthy. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mes tjera, kur ka bot doa, e ka që gishtin ka qjeli, me të regu se pe i snalte e pre të ndihman edhe për krahja. Kështu që edhe lutja jote është reagim. Edhe dënesja jote, edhe keqardhja jote, edhe përmirësimi ytë, bëmja e punëve të mira, është ndihmes për ata të cilët janë kushtet i ku, për arsye se, ndoshta për shkak të gjunaheve tona, ka me vujt dikush mas 5 vjetëve, fëmija jonë bëhaj. Ose për shkak të gjunahet filonit, vund dikush tjetër që atje e kështu me radhë. Jënë do ligjet Allahot që na edhe nuk ka se mundimi me izbërthy dherën në skaj shmëri. Lejoni ta thëmë veç edhe një fjalin në qëtë nëm temë, e di që dola pak pëj temës, po që ata hoxalar që i ka Shqiptaria. Elhamdulillah, në të kalumen, së po du me thonë që njerëzit s'kam bo kur gjo, për kundra ze. Mirë po, kur Shqiptaria s'ka pas potencial intelektual në kuptimin e fesë, ma shumë se sa që tash, edhe edhe një qëka është e mira, se krejt pa prejashtemi janë të dëshmu. Nuk e ki asë një hoqë që si djetë origina, që si djetë bagajë, që si djetë e kalumja. Nuk e ki asë një hoqë që thëshin të kalumën, u konë popë në Rusie, u ardhë u bo hoqë në Kosove, bla bla, e kësi më abete, propagandat komunistave që leqin a patën lodhë atëheru, një maj mendo më thonë edhe atëheru, kër i kanë thonë, po jënë do njerëz të paftyrë, halo, munon me qapurit që si më abete. Elhamdulillah, s'ka. Andaj, veç një gjotë dush me e pasë parasysh, aji cilit ta kam su fenë,
në përmjet sa ti njeri, Allah i madhruar të ka dhonë shumë begati, e për qatë begati, do shme qenë mirë njohës Allahot të madhruar. Ta shpo këthejemi prap të tema, pra do shme qenë mirë njohës për begatin të cilën Allah i madhruar të ka dhonë.